ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hazreti Dervişi Müslüman, kelime-i şefaat ederim Allah'u Subhanahu ve Teala, Allah'un kriyusin ecesis, furnizusin ecesis, sundusin ecesis. Pastay, kekoy faaliyete Allah'u Subhanahu ve Teala, për cünnahet dhe mekatet e tona të përdeçme. Dhe kal Allahu Subhanahu wa Ta'ala e uzzan, nuk ka kur që mund të hum. Dhe kal Allahu Subhanahu wa Ta'ala, e len në humbje, nuk do të gjejsh uzzus për ta. Pra dëshmojnë se nuk meritan askush adhurim tjetër përveç Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe dëshmojnë se Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam është rab dhe i dërguri tina. O ju vlazër, Allahu Subhanahu wa Ta'ala i drejtohet të gjithë besimtarme duke thonë: o ju të cilët besuat, kini frik Allahun, bëni frik të sinqert, dhe mos t'ju nxam vdekja ndryshe përveç se musliman. Po ashtu vlazër, Allahu Subhanahu wa Ta'ala i të rrët të gjithë besimtar duke thonë: o ju të cilët besuat, kini frik Allahun, falle të vërtetën, mund bëhuni që të bëni punë të mira, se Allahu ju mundson me bëhë punë të mira. Dhe kush e respektan Allahun dhe të dërgunin e ti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, a i ka pështu me një pështim shumë të madhë. Po ashtu vëzër, fjala me mirë është fjala Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, kurse veprat më të këqija vëzër musliman në dinin Allahun janë risit, janë bidate, dhe çdo bidat çon në humbje, dhe çdo humbje përfundon dënim të Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dhe çdo dënim dënohet në xhehenem, ku na e lutëm Allahu Subhanahu wa Ta'ala që të na bëjë ne dhe familjet tona dhe të gjithë besimtar muslimanë që kanë kalu dhe ta shem dhe ata që do të vinë deri ditën e kiametit, që të na mbrojë prej zjarrit të xhehenemit. Allahumma amin. Dhe zëtë ndërshëm, jetojmë të qaste këto minuta në mujtë e bekum, në mujtë e vlefshëm, ku Allahu Subhanahu wa Ta'ala i ka dalue pej 12 mujve të vitit që janë. Dhe gjindemi momentalisht në mujnë e parë të bekum, mujnë dhulqada, pasti inshallah bi idhnillah do të hym në mujnë dhulhijja. Këta di mujë vëzër janë mujë të shajtë, ashtu se që shkanon hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam,
Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu an thot se na ka msu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thon viti ka 12 muj dhe prej tyne jan 4 të shejt të vlefshum të bekum të Allahu subhanahu wa ta'ala 3 jan të rështum kurse njo është i dam apo aqip ata të 3 të rështum është muj dhul qada muj dhul hijja edhe muj muharram edhe muj i cili është i dam është muj rejëm dhe zër të ndërshum mrena këtyve mujve Allahu subhanahu wa ta'ala e ka ndalu e dhunën po ashtu e ka ndalu edhe luftën përvese ka urdhru Allahu subhanahu wa ta'ala nëse ju luftojnë luftani për të mbrojt denin për të mbrojt fen për të mbrojt pasunin e familjen e merad për ndryshën lëzër me kati mrena këtyve mujve ndalohet rësisht ashtu se që shka thonë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë mrena këtyve mujve gjinahu të Allahu subhanahu wa ta'ala është shumë i madh kurse edhe shpërblimi apo se vapi që bëhet mrena këtyve mujve është shumë i madh dhe zërë të ndërshumë si shpejti inshallah bi idhnillah do të him me mujë dhe në heqe dhe në mujë dhe në heqe janë dhe dite dhe në heqës dite bekume dite vleshme ku mrena këtyve mujve vëzër musliman qohet në vend hylla peste islamit kryet haqi për Allahu subhanahu wa ta'ala ata që kanë pot musi dhe kanë deshe ta kry këtë obligim këtë pasë mam përmësajna vëzër të mdërshumë therët kurbani, therët therja për Allahu subhanahu wa ta'ala, po ashtu ditën e non, ditën e Arafatit. Po ashtu vëzër, brena këtyve dhe dëtve, është feste e muslimanve, feste e kurban bajramit, ku anë e barbota e festan këtë fest, dihet besimtarët Allahu subhanahu wa ta'ala. Vëzër të ndërshëm, prej sunetit për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam është sunet që ajë që li ka mumësi dhe ka shëndet të shnosh që të agjeroj të mrena të nënditet e dhulhijgjës për Allahu subhanahu wa ta'ala se blëzër ka arnë dhe hadith për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam ku ka thonë nuk ka dit më të vleshme dhe më të dashura të Allahu se sa dhe ditë të dhulhijgjës. Dhe sahabët radhiyallahu an, i thënë, ja Rasulullah, anë gjihadi nuk është me vlefshëm se sa këto dhe ditë të dhulhijgjës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, anë gjihadi në rrugën e Allahut nuk është me vlefshme se sa këto dhe ditë të dhulhijgjës, përveç ai person i cili ka dalë me vetë vetën e vetë, me pasurin e vetë, dhe i ka dhonë gjithat për Allah subhanahu wa ta'ala e ky jamun të gjithë për tjerve jamun ati që agjeron jamun ati që e pësat ako jamun ati që ishtan shumë vepra për Allah subhanahu wa ta'ala dhe zërë të ndërshëm e bin Abbas radhiyallahu an thët një dit e dhulhijgjës është e vlefshme sa nimi dit është e vlefshme sa nimi dit kurse dita e non, dita e Arafatit, të të është e vlefshme, sa vetë mi dit, sa vetë mi dit, dhe thët, se vapi, apo shpërblimi, vrena këtyve ditve, rritë ta Allah, subhanahu wa ta'ala, dhe të fish, pe dhejtve shkon 700, e prej 700ve, dy paku feta Allah, subhanahu wa ta'ala, Allah, subhanahu wa ta'ala, i tret besimtar, që mbrena këtyve ditve apo mbrena këtyve mujve që mos të ngarkojnë vetën me gjinahe pa të ruhen prej gjinahave të maja po qka të angazhohen me punë sa ma shumë të mirë të bëjnë për Allahu subhanahu wa ta'ala dhe zërë të ndërë shumë po ashtu po therja kurbanit
وتريا قربان برنا كتوب الددفة در إن شاء الله بإذن الله سيبر كويتم فرتجد أتا سل كان بون يتس تيرين قربان بر الله سبحانه وتعالى يان تساك شيلة يان تساك سنيتة چت بونوين سفر ندريشة نوك نغريتت ويبرة الله نسنا نوك چويم أمانيتت أشتو سچوش نخم سوى پیغمبر صلى الله عليه وسلم فكثة الله سبحانه وتعالى لسورة الكوثر آيات نيو لدو إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك والحر فالله سبحانه وتعالى متبرتين نتكميضان شمت ميرا أنضاي في فلو هذا ثر قربان فرهيد الزوت تم تترايت الله سبحانه وتعالى لسورة حج فنك أريتك الله أس ميشي أس جاكو إكتورة قربانة تسلتيو إثرني فر أرين دمشمرية أرين بيديا أرين نيتي يو تلن يو أباني كورسة نيوني بي صحابة رضي الله عنه ابن سليم رضي الله فت بين أمير صلى الله عليه وسلم فديتنا عرفات إثيري أميتنا بذنو كثان أو ينيرز جدا فاميليا أكافر أبليكم تثير قربان فر الله نسا كاموسي فر جدا بيت فبابيا مسلمان تو ينتسا فيات الله تتدرقوني تي تتراسل تتبريش قربان فر الله سبحانه وتعالى كورسة أي إتسلي ثير قربان ka vendos me thel kurban për Allahu subhanahu wa ta'ala e ka ndalune që ti prej thajt e vet edhe flokt e vet i qeth kur hin dita e pare e dhelhegjes është njoni prej kushteve që nuk guxon me i prej thajt edhe me i prej flokt për deri sa therët kurbanin për këtë në trasmetën Ummu Salama radiallahu an do që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ka thonë kush ka përgadit kurban për të therur, kur të del hana ere e mujt dhën hëgje, të mos i për të fejt, as mos të qef blok të tina, për deri sa therët kurbani në ditën e bajramit. Pra dhësër muslimën, pra përsisht, si pas kalendarit që në na sot e shikojmë, dita e parë dhën hëgjës është dita e 17 të mujt që na jetojmë apo që e qujë mujnë oktober, është dita e parë dhe lëhëgjës. Pra, temet 16, kur shdo me i prej thajt, edhe flok dhe ti prej, kur shë hini dita e 17, ma nuk guzën me i prej thajt, as flok, deri ditën e bajramit, deri sa të atër është kurbanit, ma së guzën, atëherë dush me i prej thajt, apo bën me i prej thajt. Do të kishë me dhe të adishë më bëja muslimën, për shkak se është njoni për i kushteve, që Allah subhanahu wa ta'ala, për me ta pranue këtë vepër së dhe në bënd, për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pika dytë për kitim, kur duhet tërë kurbani? Për këtë në mësën për nga meri sallallahu sallam, kanë gjëndot Ibn Sofjani radi Allah an, për që për nga meri sallallahu sallam ka thonë, a i cili ka tërë kurban, para se ta për namazin e bajramit, leta zëvën tënë me një tjetër për shkak se aj nuk ka therë kurban, por ka therë kushim apo mish për shpine vetë, apo për antartë e vetë. Me këtë hadith lëzër, në transmitën të mësën për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se muslimani nuk guxon të prej kurbanin e vetë para se të falet namazin bajramit. Pse? Se nuk i pranohet si kurban. Po për i sunetit është, mësë ta falësh namazin e bajramit. Mësë ta falësh namazin e bajramit, atëherë den edhe i prejnë kurbanat e tu, së më të kinjet me i prejnë. Nuk është kusht që të prejnë vetëm ditën e partë bajramit. Është mirë, është ditë e vlefshme, që të therën, por ki a fatë dejnë ditën e 4 të kindis, kur hindi kindia është ta fati fundit që mos vëzën, apo nuk lejot me prej kurban. Me në aktive 4 ditve, munësh me prej kurbanin kur dush pe që të falet namazi bajramit e dhejnë ditën e 4 të kimdis. Po është të vëzër, po është shumë më rëndësi të adim
se për kënë du të aferën kurbanin. Kurbanin e ju vlëzër nuk therët as për melek, as për pengamber, as për njerëzi, as për kërkan, vetëm për Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo se kurse disa musliman që qujnë vetën musliman e i bojnë shirkë Allahut, për prej për baba filoni, baba shef. Për baba shef për prej kurbanin. Për sa po me kiti vlopja musliman. Haram është me prej kurban për dikët jetën përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këtë në pësën Allahu subhanahu wa ta'ala në suratu e lërham ajeti 162 dhe thëtë kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa lmamati lillahi rabbil alamin. Huaj namaz jem, kurban jem, jetë jem, edhe vdekja jem, jo vetëm për Allahu subhanahu wa ta'ala. E jo kurbani për babën shef. Keni kujdes vëllezër. Kurbani duhet therët vetëm për Allahu subhanahu wa ta'ala. Pse vëllezër, Allahu subhanahu wa ta'ala prapë na kërkujton në surën Hajj, ajeti që na tha më herët. Ka Allahu nuk rrin as mishi, nuk arrin as mishi që dhe e prejnë nga kurbani. As gjaku që li therë, apo del pej kurbani. Dhe Allahu mbrin njetëve bin gjajote. Pra njeti tjetë vetëm për Allahu. Për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, thot me një hadith, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka malku atë njeri apo atë rëbë vetit i cili ka prej kurban për dikët tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thëtë pashtu për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, kush vdes dhe ka duke thirë apo ka thirë kurban për dikën tjetër e jo për Allahu, aj është në zjarë, aj është në zjarë në gjahnamit. Pra dhavja musliman, për e këti më berit bëjnë selam, njëtit e kurbanit ta bëjnë shpetur për Allah, për aska tjetër. Po ashtu bëzër, terja kurbanit, është vaqim, obligim i shdo muslimani i cili ka kushte dhe musime për kurbanit. Dhe nga meri sallallare vësillem, jam ka tërhek vrejtën u metit vetë, të gjithë atyve që kanë musime prej kurban, edhe nuk prej kurban për Allahum, dhe gjënë se shka thët për nga meri sallallare vësillem. Ga qatë për ibn Abdullah rati Allah am, të që për nga meri sallallare vësillem ka thonë, kush ka musime me thirë kurban, e nuk thirë, mës t'i afrohet musalas, venit ku e falmi namazin e bajromit. Mës vjen me fal namazin e bajromit. A i që ka musim e thirë kurban, mës vjen me fal namazin e bajromit. Pse kurbani është vëgjim, obligim, i domës dëshëm. Kurse namazin i bajromit është sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe hish mës me fal, nuk prish pun. Kurse kurbani është vëgjim. Vajib, ka të kish kujdes vlavja muslima. Ne nuk pahim në ato detale. Me cek, ca kemi mosi, as kemi mosi nga me thirë kurban. Të gjithë të tim punktet tona. Pa kje përshëllim, me të mësu vlavja muslima. Edhe me të tërhek vrejtje. Po ashtu vlazar, djetarët në thojnë, se aj që ka mundësi në përë kurban e ka o vajgjët obligim të mëzdëshëm prej Allah më të dërguri ti që ka ti më përë kurbanit. Kurse nëse nuk më rëpjes me thonë namazin e bajramit e ka o vetëm sënët. Ma më rësi është të thonë me prej kurban se sa me thonë namazin e bajramit. Po obligohesh se sënët i vesëm edhe namazin e bajramit të thonë. Pas namazin të dorë edhe me prej kurban. Kurse vëzër, qëfar mirësie, qëfar sevapi, qëfar shpëblimi kemi na, nëse na thermi kurban për Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë në mësën për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thot, për birin e Ademit, alaihi salatu wasallam, ditën e bajramit, nuk ka vepër më të mirë, dhe më të dashur të Allahu subhanahu wa ta'ala, se sa thermi e kurban.
Ashtu tët nuk ka dhe një pun më të dashur të ka Allahu subhanahu wa ta'ala se sa derja e gjakut kurbanit ajo dhe të bjen ditën e kiametit dhe dhe të dëshmëj për birin Ademit alej salatu o salam me brinat e tina me leshin e tina dhe me thundrat e tina që li ka prej kurban për Allah subhanahu wa ta'ala والله يا مسلمان من يحدث تيتر تطين عميري صلى الله عليه وسلم ساكي ما شيكا قرباني تروفي نبت أشفر بي من ذلك شديدة كياميت فر الله سبحانه وتعالى تيتر الظهر سفر سيلي دو تاكيمي كنت أفرمي قرباني سفر سيلي دو تفوت كنت أفرمي قرباني Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thënë Xhabir radhiyallahu anhu, vërtet Allahu subhanahu wa taala ka obliguar mirësi. Mirësi për çdo gjë apo për çdo punë. Prandaj kur doni të atërni kurbanin, çdo kush prej jush nuk ka mërit ikën mirë se t'ja lërsej terjen apo prerjen e çantës kurbanit. T'ja lërsej. Me një rëvajet tjetër, dhe thët dhe tam shef fikën e tina mos ta shef kurbanit ka dërnë me shumë me për dhe tam shef fikën e tina po ashtu dhe zësit du të afermi kurbanit masi që kemi mbëri fikën mi edhe kemi shef fikën edhe afrukmi për me prej kurbanit si du të afermi kurbanit jetë në thët Xhabir radhiyallahu anhu për që të nga meri sallallahu alaihi wasallam ditën e kurban bajramit për të tërte ka dy kurban dhe pari të kure tërke e bënd të duan sa ishte kurbanin kom para të nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe tërte Allahumma të qabbel minne wahli bejt dhe o Allah kë kurban është për ty dhe prej te jem ka orë kë dhe për ty për bëjnë kurban për aleje këtë premije dhe familjës të kurse dyti kër Afrike për mater e vejtje të ke o Allah këtë kurban është pejtje dhe është për ty për aleje këtë premije dhe prej umeti tem atë ajtë i cili nuk ka mësi për të e kurban dhe thëtë nga lejri sa sëlem e mbarke dhe e rëtëke kurbanin e rëtëke me kryve prej kiblës edhe i dhëtë të në qatë me tikën e tikën dërshme mërët, duke thonë Bismillah, Allahu edhe e thërte apo e prejke kurbanit të nga meri sallallahu alaihi wasallam tunë të shumë të gjonë në mëzër në një është të nëtë i forë të nga meri sallallahu alaihi wasallam së do familje konë për obligim me tërë kurbanit nëse konë mëzër kurse mëzër i ka dy to ajë që në s'ka mundësi me tërë kurbanë mështë mërzitë mështë mërzitë se për nga meri tina edhe jodë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka tërë për ta sa është kanë qënë ajë mështë mërzitë se për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka tërë kurbanë për umetin e vetë për ata që nuk kanë ponë mundësi ojo dhëzër, inë stikfar për mërë vetën e juve, për përmën të juve, për dhëzër dhe motrat kudë që janë, sa Allah shtaj që në fazër, a kullu kallu harë, të për Allah e limë dhe për, inë në duhu, uër të për. Alhamdulillahi wahde, والصلاة والسلام على ما لا نبي بعده نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بزرت الدرشم الله لطال الدروي فاشر المشير الله في بيتنا بيري صلى الله عليه وسلم في فاطمة من بشوكة فيه لدي تجد أطراس كان بيت من أطراسي مريم ورحي تبقى جسم بيت تنجد لازم تندرشم كنت أفير بكرباني
ai që tërë kurbanin, ai du të aketë i kasap. Ma mira është që të tërë vetë. Por, nëse mërë kasap, është për i sëlejtët për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se nuk lejohet që të paguin kasapin prej pjesëve të kurbanin. Qoftë lëkurë, qoftë mish, apo diçka. Nuk lejohet. Por këtë, në mësën, Aliu radiallahu anhu, thotë se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thotë të nga thonë, ne i jepni pagesën e kasapin dalë pasurisë tonë, apo prej pasurisë tonë, e jo prej kurbanit. Kurse nëse ti shprej dëshirë me i dhonë sadako, ajo është probleme e të. Nëse ti dhënë me i dhonë sadako, mund është. Kurse nuk guxon më godit, me a bo pagesën kasapit, mi thonë, hëtë se unë pëtep një kofsh, apo pëtep një pjesë mishit, apo një kurën. Nuk guxon. Nuk lejohet, është ndalu më rëpsisht me paguë kasapin pej pjesëve kurbanit. Po dush të paguësh pej pasurisë që kje në gjepin tërë. A banko letën po. Kusë sa të ko, po në mejdo. Është tëra për sejmetrimeve se si dhe projë masë e kemi prej kurbanit ku ta shojmë ato. Shka bujnë në me to? Në mësoj djetarët islam se është punë e përqyshme se kurbanit dati tri pjesë. Pjesa, një pjesë e kurbanit t'i gëzaj të vartër. T'i jetë fukareve një pjesë. Se është një peste dhe kanë kape fukareve se s'ka pot mësi t'i t'i gëzajsh me një pjesë kurbanit se më t'i prejtë. Në në dë, t'i unëshejsh ta përmit e tu. Ta përmit e tu. Shembo të blavit, minqet, dojit, halën, tezën, shikije, t'i përgëzesh e laka. T'ja dojsh një pjesë, pa, ta përmëve tu. Kurse pjesën e tretë, ka nëndësh për veti, për familje tonë, personale, shikije, në kanapën tonë, apo në turjezën tonë. Kjo është për sëritit e nga mesa të sëllëm, edhe është pun e përqyshme, su kurse qysh në mësën, në mësën i dhën, Abbas e Rabi Allah, tëtë se për nga meri sallallahu aleyhu wa sallam, kur tëftë të për kurban, për me tatë të ju shekit të varëpër dhe të afërmit të vetë, po edhe familjen e të. Po është të vëzër, është mirë me ditë se cëllat ka shtërën kurban. Nuk lejot që shka që të rësh kurban të. Ka të kosh vëna, nuk po kam mosi i vëllo të prej një pulla për një knus, kurban se të ju bom janë. Kanar një stan, se cëllat pjesë, apo se cëllat ka shtërën kurban. Në një, në mësali bin Abbas e Rabi Allah thët, kemi qenë me të dërgurin Allah sallallahu alaihi wasallam në otim në kohën e kurban në bajramit, thët një deve e tërshmi për 10 persona, kurse një lopë për 7 persona. E ka qëllimin, 7 familje, mujnë me marë pjesë me një lopë si kurban, kurse 10 familje mujnë marë pjesë me një deve. Kurse Ibn Ansari radiallahu anhu kam qenë po njëjt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me Ebu Ansari radiallahu anhu ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ka thënë kurban dhe thot e pyetëm pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se si ta shpërndan kët dhe si të veprojmë dhe çka thërmi jonë prej tyre thot ku na e kemi temën këtu ta një njeri në kohën ton ka thërë një dele për vete dhe për familjen e vetë, për isaj kemi ngran vetë dhe i kemi ushqy edhe të tjera. Pra, një dele me këtë prehet, prehet vetëm për një familje. Dhe për pronari familjes këtë atërë, e ka shërdimin edhe familje që i ka dhe grunë, një keqa i ka në tesë e familjes vetë, vënd me prejtë vetëm një. Kurse nëse dojnë me hi ma shumë, jënë shërë me sela 10 vlazni, mujnë me prej një dhejnë. Nëse jënë 7, mujnë me prej një dhejnë. Që një e këtë vetëm një dhejnë. Kurse djetarët islam pashtë në mësojnë, se sa vjetë du të me i patë ato, sa du të me kanë të mësh pëshune, për me i thejrë kurban. Për këtë në mësojnë dhe thëtë, dhejnë du të jenë të mësh me 5 vjetë. Nërë 5 vjetë zguzon me thejrë kurban. Kurse lëpë, apo mëzatat,
nuk guxon me kon nër dy vjet. Dy vjet e tarkia. Nër dy vjet guxon. Nuk lejohet. Kurse delet, duhet me kon 6 muaj të mësh me përfit. Nër 6 muaj nuk guxon. Kurse dhet, duhet i ka një vjet. Një vjet. Nër një vjet nuk ban. Edhe e fundit për to, nuk guxon edhe me kon me të meta. E për të metat, nga ka kazu për nga meri sallat sëllem, se cilat jetë të metat e kurbani që nuk lejuhet me tërë kurban. Dhe për këtët për nga meri sallat sëllem, këto katra nuk lejuhet të tërën si kurban për i tyre jënë. Dhe njo, ajo cila nuk ka sy. Në dy, ajo që është smut dhe smuja e sajne është dukshme. Në tre, ajo që është shumë e vjetër. Dhe në katër, ajo e cila është sakat, që të të ka një brik ty, apo një vesh prej shumë, apo kamën në fyne, apo e therën e trup, e mëron. Dhe që i ka këtët meta, nuk guxon me therë si kurban. E për këtët Allah subhanahu wa ta'ala, në surat të haq, ajetin 32, të të kjo është kështu, e kush madhën dispozita të Allahut, ajo është shenë e dëmëshmëri se zemrave të tyre. Po dhëzër, të ishë disa pika, cëllat në mësoj, që t'i kryu, inshallah bi ibnillah si do mas sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe një për fund si për kujtim ata që të shiroj të agjeroj në ditën e dhën hëgjës dita e parë fillon pej datës 17 ti kalendar që ta e kime për ditë shumë sëmë që përnim me ta kurse datën e 16 dhe 16 data mu qumë si për pej 17 me kanë agjerush kurse për fundan agjerimin datën e 25 për afërsisht është dita e rafo që dita 26 është dita e bajram dhe nuk guxoj të agjerojmë se është haram se është ditë feste u të hojmë kurse ata që s'kanë mësimi agjeru të nërte të agjerojmë vidim dita e rafo për Allah subhanu ta'ala aja është dita e 25 e jenë dita e ejte kur dhënë me agjerua dita në rafatit dhe të agjeraj për Allah s.a. se kjo dita është të vesh me sa 10.000 dit në njo edhe tjetra thët për nga meri sallallahu sëllem shpresojmë të Allahu dhe se aj kush agjeran dita në rafatit Allahu subhanahu wa ta'ala dhe t'ja kalë gjinohën të po me katët të tina vitit kalun edhe vitit arshëm në cili dëmëzja kur të mësër të fru ma shumë thët Allah subhanahu wa ta'ala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فقال عمير صلى الله عليه وسلم كل بي صلوات في هذا الجبور الله بي ظهر بك فصلى الله سبحانه وتعالى الله بتلك الدين بي صلوات في عمير صلى الله عليه وسلم أشتو أذى يرغي في سنة رسوة بي صلوات في عمير صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أو الله فادي برمريكور لازل نبوت أتونا أو الله وزاري نبوت أو الله وزور مميزة تونا وشلاق أقرب الله تونا O Allah, falna që të gjithve se ne imi gjithashar dhe me këtar. O Allah, haqji që kanë jenis për dhe haqj, mësëja që të kthejmë me li haqj, më vërruhë, inshallah, dhe kthejmë shëndësh e mirë mesin e familjën të ne, inshallah, bi idhillah. O Allah, dhe më i vëzën dhe motra dhe tona në shëri, dhe sa më shpejt njëri për ta, kusë ta që ti kanë mërë dhe i kanë ra, për nëjë si shëhinda, ja Allah, njëri dhe pa sa më shpejt. Në shëri, në mes në dëzën e bërtëve tonë, amin, ja Rabbil Alamin. O Allah, në përnër dhjitë dhe dua tonë, ti e i cëllit të gjëmë, dhe i dhe të gjëta. Wa akullu qadhu hadha, staghfirullah alim wa lakum, innahu huwa l-ghafur rahim, subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an, staghfiru wa atubu ilayk. Që do ishte kemi të du dhe zërbak, më da bëni avad, për shak se teme ishte asisoj, që në zotë të pak, Allah shumë bëjë pasatë.